بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فالندرم الله زوت نجسيس مرسيد بكمة زوت تشوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم سيدن بجيت بسمتارت بسمتارت سنديكن ذا بسن رغن تي ديرن ديتن كامتت. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim wa zidna ilman ya alim. O Allahu Zot, nuk kemi dije tjetër përveç asaj dije që ti na ke dhënë. Ti je i gjithdituri dhe ti je i urti. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. O Allahu Zot, na njimet vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës, dhe na njeh O Zot më të kotën e na largo nga e kota. O Allahu Zot, bëje dijen që ne marrim të japim argument për ne, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh, ndërmjetësim për ne ditën e kiametit, atë ditë ku nuk bën dobi as pasurinja, as pasardhësit, vetëm se kush i vjen Allahut me zemër të shëndetshme. Atëherë pyetja që na ka mbetur dhe nga java e kaluar është ajetet e sekinës. Janë përmendur në një hutbë xhumaje, cilat janë ajetet e sekinës. Atëherë ajetet e sekinës, sapo i nxorri i liri, ajeti 248 në surën El-Bekare i pari. Cili është ajeti i sekinës? Këtu. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi yatiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minun. Profeti i tyre ju tha, shenja që tregon se Talutit i takon mbretëria është se Zoti do të sjell kutin, tabutin e Musait me çfarë ka brenda prej mrekullive që përdorte Musai, në të është qetësi shpirtërore prej Zotit për ju. Dhe trashëgimia që ka lënë familja e Musait dhe Harunit, atë e mbartin me lajket. Pa dyshim që në këtë ka argument të qartë për ju nëse jeni besimtar. Elhamdulillah. Pra bëhet fjalë, jehtikum Allahu selamalekum, mbas Musait alayhi salatu selam, rolin e profetit, jo pejgamber, po profet. Pra me kuptimin e lajmëtarit dhe me kuptimin e rigjeneruesit, e mori Jusha ibn Nun. Dhe normalisht kërkonin njerëzit një njëri që t'i udhëheq. Dhe Jusha ibn Nun, i lajmëruar nga Zoti, ju thot se ai njeri që i takon të jetë mbreti juaj është Taluti. Taluti faktikisht nuk ishte i pasur, po ishte i fuqishëm, i fort dhe shumë i zgjuar. Ata than, o profet, na trego se kujt i takon mbretëria prej nesh. A i tha, unë po va tregoj, pa do të binde në ju. Ata than, po si zdo të bindemi, po rëndësirë ta kemi i të parë. Dhe kur profeti ju tha se i pari dhe udhëheqësit e mbreti juaj duhet jetë Taluti, ata than, po ai nuk ka pasuri, sepse njerëzit sot vlerësojnë po patë. Sa profeti Jusha ibn Nun, është vërtet që ai nuk ka pasuri, mirë po ka trimërin dhe ka zgjuarsin. Prandaj binduni nëse jeni besimtar. Cili është argumenti nga Zoti se kjo që po thua ti është e vërtet? Tani ishte profet, i than në zgjidh, pasaj filluan. Atëherë tha, inna ajet e mulkihi, argument sa ati i takon më të vërtet mbretërimi dhe udhëheqja është se Zoti do të sjelli me lajket që do të mbartin tabutin, kutin e Musait, e cila ka brenda të gjitha çka ka lënë Musai, shkopin e gjitha, do ta mbartin me lajket dhe do ta sjellin përpara shtëpisë ti, dhe ju do të shihni tabutin në ajër, se me lajket nuk e shihni.
Kur e pan ata me të vërtet këtë që i paralajmëroi profeti, Jusha ibn Nun, atëherë than u bindëm. Pastaj historia vazhdon se çfarë ndodhi mes Talutit dhe Xhalutit dhe Daudit alayhi as-salatu was-salam. A dini historinë besoj? Kur vendosen që të përballen me Xhalutin, Xhaluti ishte Mizor dhe Tiran. Në ushtrinë e Talutit ndodhe edhe kush? Djaloshi i vogël që quhej Daud alayhi salatu wassalam. Kur kalun pranë një lumi, i thot Taluti besimtarve që po e pasonin: Zoti po na sprovon me një ujë të kthjellët dhe të pastër dhe të shishëm dhe të pishëm. Nuk duhet pini prej këtij uji, ata kishin atë shumë gjatë. Nuk duhet pini prej këtij uji, vetëm se ai që pin një grusht sa mban dora e tij. Mirë po, ata pin shumica e tyre. Dhe ata që ju përmbajtën një grushti ishin shumë pak. Dhe ata që pin shumë u kthyn mbrapsht. Dhe ata që ndoqën ishin shumë pak. Por u përballën me ushtrinë e Xhalutit, thanë këta që kishin mbetë, po ata janë shumë, si mund të përballemi ne me ata? Dhe një pjesë u largua, thanë një grusht i vogël besimtarësh, kem min fietin kalidetin gëllëbet fietin këthiret e mbi idhnillah, wallahuma sabirin, sa njërës pak kanë triumfuar mbi ata që janë shumë, Allahu është me durimtarët. O Zot, na bëjtë qëndrushëm, na i forco këmbët dhe na ndimo që të triumfojmë mbi jo besimtarët. Fa katele Daudu Xhalut, tani u rreshtun rreshtat e besimtarëve dhe u shtrit pa fund që kishin jo besimtarët në nudheqen e Xhalutit. Të të bëjë dy luftimi. Për dy luftim, një djalosh me emrin Daud merë për sipër të përballet me Xhalutin. Merë një gurë edhe i gjumë. Edhe e lënë në vend. Parë dy luftim pazgje. Kështu që populli palestinez sot, që përdor lastiqet dhe gurët kundër pushtuesit, e ka origjinën qysh nga koha e kujt? E Daudit a.s. Dhe pushtuesit sot në Palestinë, gjëja më të mërshme për të është gjujtëmja me gurë. Subhanallah. Ndërkohë që pushtuesi i përdor të gjitha armët më të sofistikuara të shkatrimit atij populli. Të gjitha, dhe normalisht nuk bëhet fjalë për ndalesat që ka bërë OKB-ja, ku dëgjon e tjerë, gjitha këto janë gjëra që s'kanë asnjë lloj vlere për pushtuesin. Ndërkohë që ai popull, qysh nga djepi, kur lind fëmia i vjet qysh ndjep një llastik, ai rritet me llastikun dhe vetëm si të përdorë llastikun. Dhe po të shofësh, ka emisione vetëm për këtë punë. Se çfarë të merri dhe se çfarë mbjell në zemrat e pushtuesve, ai llastiku ose përdorja, në njerë nuk e kanë mundësi të përdorin llastik, se llastiku është komoditet. Po çfarë bëjnë? Kanë dy fleta llastiku, e fusin gurin në fletën e llastikut dhe e tundin edhe e gjujin. Mirë po, subhanallah. Fa katele Daudu Xhalut, wa atahu Allahul mulk. Dhe qështë aty filluan sinjalet se ky do tjetë mbreti dhe profeti i vërtet, në bas Jusha ibn Nun, rritet Daud a.s. si profet edhe si pejgamber, po edhe si mbret dhe udhëheqës, të ka qenë ai i pari, pastaj biri i tij Sulejmani, rasti më tipik dhe më unik dhe më i veçantë i një profeti i cili udhëheq dhe mbretëron një popull, por me kufi të jashtëzakonshëm. Atëherë ky është ajeti i parë. Ajeti i dytë i Sekinës është ajeti 26 i surës At-Taube. Thot Zoti i Madh: "Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru dhalika wa dhalika jazaa'u al-kafirin." Ajeti 26 i surës At-Taube, thot Zoti, e më pas Allahu zbriti
qetësinë mbi profetin e tij dhe mbi shokun që e shoqëronte, dhe zbriti gjithashtu ushtri që njerëzit nuk i shihnin dot dhe i ndëshkoi ata të cilët mohuan, dhe ky ishte shpërblimi për jo besimtarët. Këtu bëhet fjalë për udhëtimin e emigrimit pejgamberit alayhisalatu wassalam, kur pejgamberi sa se mu vendos në shpellën e Thaur dhe aty ndeti 3 ditë. Në ditën e dytë ju shkon mendja paganëve dhe idhujtarëve dhe qafirave të Mekës, thanë: "Po mirë, po nëse ky ka ndrur rrugë dhe është futur ke shpella Thaur, sepse rrugën nga Mekka deri në Medinë të zakonshme pothuajse e kontrolluan dhe s'pan asnjë lloj gjurme." Dhe pastor ra mendje, thanë: "Po sikur ti të shku tek shpella Thaur." Dhe me të vërtet e jamë sa se mishë të shpella Thaur nga rruga tjetër, në të kundër. Dhe kur vajten tek dera e shpellës, Zoti i Madh e blokoi hyrin e shpellës me melajke, pra duke si kur shihnin që ka brënda, po nuk shihnin. Ju bësi perde të i dukshme, dhe nuk shihnin do të gjë. Deri ku, deri në fund të shpellës, deri tek pulpa e këmbës qafirave. Pra, pejgamberi selam dhe Ebu Bekri në shpellë shihnin këmbët e tyre, edhe si më thënë atë pjesën e thundrës kalit, që është atë njën e këmbës kalit, sa mund të shifet nga pulpa e këmbës e poshtë, edhe sa mund di këtë tjetë nga kali e poshtë. Pra këtë pjesën këta mrena e shihnin. Nga ty e lartë këta nuk shihnin më gjë, çdo gjë ishte e dukshme. E njëta gjë edhe në krahun tjetër. Ata nuk shihnin, ata ishin në hyrjet e shpellës dhe shpella komplet errësirë. Ata shihnin dhe shihnin asgjë. Po mirë, do thotë ndonjëri për ju, pse ndonjëri për aty nuk e ulte kokën, sepse nuk i shkonte ndërmend që poshtë jetë e hapur. I tha Ebu Bekri, pejgamberi sa sallam, tha pejgamberi mrenën në shpell, tha pejgamberi i Zotit, si kur ndo njëri për i tyre ta unë li kokën ka për të nga pa. Tha pejgamberi sa sallam, ja Ebu Bekri, me Zotunet, ma dhënë nuk e bithnini Allahu thalithu huma. O Ebu Bekri, po që me ndonë ti, kur janë dy persona, dhe Allahu është i treti i tyre? Kështë përballit direkt me Zotin, se se bëj fjalë ekzekutimi i profetit alayhisalatu wassalam. Allahu xhelalu xhelaluhu këtë ngjarje e përmendi ku në Kur'an. Tha Zoti xhelalu xhelaluhu: "Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawm Hunain." Kjo është, fal, kjo është në luftën e Hunainit. E kemi ajetin tjetër që do të vi. Kjo faktikisht ka ndodhur edhe një herë. Kjo ka ndodhur në rastin e Hunainit. Çka ka ndodhur në rastin e Hunainit? Është një ajet tjetër i Sekinës që është me këtë që po themun. Në rastin e Hunainit çka ka ndodhur? Kur është shliruar Mekka, pejgamberi sa ka qenë shoqëruar me sa njerëz? Numri sa ka qenë? 10.000 ata që shliruan Mekën. Ndërkohë që kur shliruan Mekka u bashkuan edhe ato të Mekës edhe të tjerët, shkoi numri afërsisht 13-15.000 ushtar. Selamun alaikum. Si, mirë. Si ke emrin? Ensar. Mashallah, ulu Ensar. Ensar i Hamdiut. Allah e shpëleft. Puthe vllajin Abdullahin, mirë. Kur shkosh ke shtëpia, puthe Abdullahin, mirë. Nipi hoxhit ullës. Edhe herë, qlirohet Mekka me 10.000 ushtarë, cilët e shoqëronin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Mbas qlirimit Mekës, bashkangjiten dhe të tjerë, shkoi numri 13-15.000 njerëz, dhe fillun ta marrin pastaj nga Mekka e lartë qlirim krahin mas krahine. Në një moment, numri ishte i madh, bëri fjalë për mijëra, ndërkohë që këta ishin më shumë se 10.000. Këta i kishin ardhur gjithë përgatit, ndërkohë që ata ishin njerëz edhe të papërgatit. Vjen një moment që këta pan veten e tyre si shumë dhe thanë: "Kush mund përballet me ne sot?" Besimin vetvete dhe varja e si më thonë
e shpresës tek ose tek kalimin në vetbesim. Kush mund përballet me ne sot? Në momentin që ata fillojnë të besojnë se forca e tyre është ajo që do t'i jap triumfin ndaj jo besimtarve, i zënë në kurth. Futën në një lugin dhe fillojnë shigjetat nga të gjitha anët. Aty filloi sprova. Dhe fillojnë njerëzit të largohen dhe ta lënë profetin e Islam vetëm. Atëherë profeti alayhisalatu sallam tha atë fjalinë e tij të njohur: Ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Un jam profeti i vërtet, un jam biri i Abdul Muttalibit. Kur filloi ta thoshte pejgamberi sa se me Zot lart, filloi ta përsëriste me Zot lart edhe Abbasi, xhaxhai i pejgamberit sallam, dhe filluan njerëzit të orientohen drejt zërit, ndërkohë që ata bën gabim taktik, zbritën dhe u bë përballje atë muslimanët e morën situatën dorë. Më njëherë, Zoti këtë lloj situate e paraqiti në surën e Tawbe si një mësim që njeriu nuk duhet i besojë vetvetes. Ti duhet i bësh shkaqet, duhet i bësh arsyet, por se nuk duhet ta varësh suksesin tek vetja jote. Ti bëj shkaqet dhe arsyet kokë ulur dhe shpresën ta kesh vetëm tek Zoti. Në momentin që ti beson tek vetja jote dhe duket sikur s'ke më nevojë as për Zotin, Aty ka filluar rënja, si thot populli, hund e buz e njeriu. Allahu na ruaj. Këtë paraqet Zoti kur thot: Laqad nasarakum Allahu fi mawatin katiratin wa yawm Hunainin id a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'a wa daqat 'alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu 'ala rasulihi wa alel mu'minin wa anzele gjënudën lem të rauha wa addebe lëdhina kefaru wa dhalike gjëzau lë kafirin. Dhe ditën e Hunejnit, shqip, Zoti e specifikojnë në Kur'an në gjarjen. Wa jo me Hunejnin dhe ditën e Hunejnit, thot, Allahu ju ka ndimuar juve në rast të shumë, Allahu ju ka ndimuar juve në rast të shumë, në beteja të shumë ta. Dhe ditën e Hunejnit, kur ju u çuditët me forcën tuaj, u mahnitët me forcën tuaj dhe ushtrinë tuaj, mirë po nuk ju bëri dobi asgjë. Forca, ushtria nuk ju bëri dobi asgjë. Ju ngushtua toka edhe pse ishte shumë e gjerë, u zonë prit, dhe prita është, përveç problematikave që ka prita, ka edhe brenda çfarë? Kaosin, ankthin, ka stresin, sepse je pa përgatitur. Është ndryshe kur përballesh me armikun, është ndryshe kur zën prit. E pastaj fillua të tërhiqeshit me shpejtësi. Pra aq e sikletshme u bë situata saqë e lan dhe profetin dhe fillon tërhiqen. E më pas Allahu zbriti qetësinë shpirtërore mbi profetin e tij. Ku ishte qetësia shpirtërore mbi profetin? Profeti qëndroi dhe tha: "Ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Un jam profeti, nuk jam gënjeshtar, jam profeti i vërtetës, un jam biri i Abdul Muttalibit. E filloi ta thoshte me të madhe, filloi ta thoshte me të madhe. Abbasi e përsëriste fjalën e pejgamberit sa dhe filluan njerëzit të orientohen tek profeti dhe u rreshtuan tek profeti alayhisalam, ndërkohë që ata zbritën se mendun kur pan turmën e madhe që iku nga lugina, mendun se e vun përpara. Kur profeti alayhisalam u rreshtu me besimtarët, ata dolën përpara, situata nuk mori vetëm se më pak se një orë. E Zoti zbriti qetësinë e tij mbi profetin e tij dhe mbi besimtarët dhe ju solli juve ushtri që ju nuk i shihnit dhe i ndëshkoi jo besimtarët dhe ky ishte shpërblimi që ata meritonin. Ky ishte shpërblimi që ata meritonin. Ajeti 40 i surës At-Tawbe. Është ajo që thamë më përpara. Kështu që Omerin atë pjesën përpara mos na e përsërisi, po të na e bëj këtu. Ajeti çfarë thot? Ajeti çfarë thot? Illa tansuruhu
ajit i shpellës që thamë ne që po të uleshin poshtë po të shifnin. Thotë Zotin Kur'an illa të nësuruhu faqad nasrahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thani jesnejni idh huma fil ghari idh jekulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'na fa enzela allahu sakinatahu alaihi wa ejjedahu bi gjunudin lem të rauha wa ja'ale kalimet alladhina kafaru as-sufla wa kalimetullahi hiya l-ulja wa allahu azizun hakim. Nëse ju nuk e ndimoni profetin sallallahu alaihi wasallam, Allahu e ka ndihmuar atë gjithmonë. Sidomos atëherë kur e nxori populli i tij. Ndërkohë që ishte me shokun e tij të ngushtë në shpellë dhe që i thoshte, mos u mërzit se Allahu është me ne. Allahu zbriti në ato momente qetësi shpirtërore për ata të dy. Dhe ju zbriti me lajke që ishin pranë tyre. Dhe fjala e Zotit u ngrit lart dhe shkoi në vend, dhe dëshira dhe vullneti i qafirave dhe fjala e tyre u poshtrua dhe u zhvlerësua. Allahu është i gjithpushtetshëm, Allahu është i urtë. Ky është ajeti i tret, pra i sekines, pra ajeti i par ishte në surën El Bekare, ajeti 228, ajeti 2 në surën Taube, ajeti numër 26, ajeti i tret i sekines është ajeti numër 20 i surës e Taube. Tani do të bëjmë lidhjen si dhe kanë këto ajete dhe për çfarë përdoren. Kemi ajeti 4, është ajeti numër 4 në surën El Fath. Çfarë është ajeti numër 4 në surën El Fath? Liudkhilal mu'minina wal mu'minina ja. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim walillahi junudu samawati wal ard. Wa kan Allahu aliman hakima. Allahu është ai i cili zbriti, Allahu është ai i cili zbriti sekinën, qetësinë shpirtërore mbi zemrat e besimtarve. Në mënyrë që t'i ushtohej besimi mbi besimin e tyre, Allahu t'i takojnë ushtritë e qiellit dhe tokës, Allahu është për gjithçka i ditur edhe i urtë. Allahu është ai i cili zbriti qetësinë shpirtërore mbi zemrat e besimtarve. Besimtarët kanë vuajtur shumë kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Vuajtje mas vuajtje, përndjekje mas përndjekje. Mirë, po çfarë i mbante këta njerëz? Dhe ku ishte sekreti i qëndresës së tyre? Allahu e përgjigjën kur thotë: "Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin." Allahu zbriste në zemrat e tyre një lloj qetësie, një lloj lumturie, një lloj kënaqësie, që vetëm se ju shtohej vazhdimisht besimit, pavarësisht se ju shtoheshin sprovat. Në mënyrë që ju shtohej vazhdimisht besimi mbi besimin e tyre të parë, Allahu të takojnë ushtritë e qiellit dhe tokës, pra Zoti i Madhëvllezën, kur themi në ushtritë e Allahut. Zakonisht mendjen tonë kur themi ushtritë e Allahut, kush na shkon në mend? Me lajket. Se Zoti në Kur'an i ka quajtur me lajket ushtritë e tij. Po faktikisht çdo gjë që ka krijuar Zoti është ushtri e Zotit. Ajri është ushtri e Zotit, era është ushtri e Zotit, shija është ushtri e Zotit. Lava në zemrën e tokës është ushtri e Zotit. Pllakat tektonike janë ushtri e Zotit. Tërmetet dhe vulkanët janë ushtri e Zotit. Çdo gjë është ushtri e Zotit. Çdo gjë është ushtri e Zotit. Prandaj rregulloj punët me komandantin, me generalin, me më të madhin, me më të lartin. Me atë maj punët mirë, se çdo gjë është në urdhën e tij. E prishë me të, nuk di se nga vjen. Nuk është kusht me të ardhë nga melajket. Mund të vi nga ajri, mund të vi nga uji, mund të vi nga toka, çahet toka dhe të përmyset dhe ti zhdukës, si kur s'ke qenë në njërë mbi sipërfaqen e tokës. Ulillahi gjunudus se ma vati ul ardhë. Allahu është për gjithë shka i gjithë ditur edhe i urtë. I gjithë ditur për çdo gjë është nën diturinë e ti dhe i urtë, çdo gjë zhvillohet me urtësi. S'ka gjë që zhvillohet
e pa urtësi brënda, nuk ka gjëra të rastësishme që ndodhen dhe ne them, ua, rastësia, çfarë koincidence. Jo, më s'ka hiç fare, hiç, çdo gjë është e programuar me dijen e Zotit dhe çdo gjë ka brënda urtësinë e Zotit. S'ka gjëra që ndodhin rastësisht. Ne mund të themi rastësisht, ne, po faktikisht tek Zoti dhe në mbretërinë e Zotit, nën pushtetin e Zotit nuk ka gjë që ndodh pa orientimin dhe pa planifikimin e të madhit të Zotit. Atëherë ky është ajeti i katërt prej ajeteve të Sekinës. Në surën El-Feth kemi gjithashtu dhe dy ajete të tjera të Sekinës. Thot ajeti numër 18. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Allahu është i kënaqur nga besimtarët që ty ta dhanë besën poshtë pemës, sepse Allahu e dinte se çfarë kanë zemrat e tyre prej besimit, dashurisë për Zotin, sigurisë në lajmin që ka dhënë Zoti. E Zoti zbriti si shpërblim për ata qetësi shpirtërore mbi zemrat e tyre dhe mbi shpirtrat e tyre, dhe i shpërbleu përveç kësaj me çlirimin e afërt. Çlirimi i afërt kur ka ndodhur? Mas një viti. Beslidhja kur është bërë? Në vitin e Hudejbijes. Në vitin e Hudejbijes. Mas një viti u çlirua Mekka dhe situata ndryshoi komplet. Kemi ajetin 26 që quhet prej ajeteve të Sekinës. Ka thënë Zoti i Madh: "Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyat al-jahiliyya, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa alzamahum kalimata at-taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahliha wa kana Allahu bikulli shay'in 'alima." Në momentin që u shfaq, thot Zotin Kur'an, në momentin që u shfaq el-hamijetul jahilije, ajo simbolistika, si me thënë, lidhja ose simbolistika e paganve, pa ata u lidhen me paganizmin e tyre për të përballë me besimtarët, në atë moment që ata u lidhen dhe e lidhen veten e tyre me idhujt, Zoti në atë moment zbriti qetësinë e tij, shpirtër, pra qetësinë prej tij në shpirtrat e besimtarve dhe ju amundsoi Zoti që të lidhen fort besimtarët me fjalën la ilaha illallah. Pra kur është bërë përballja, ata janë lidh me idhujt, ndërsa këta janë lidh me la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka qenë fjala e besimtarve gjithë kohës. Me la ilaha illallah, la ilaha illallah kanë shiruar Mekën. Nuk është derd gjak njeriu në çlirimin e Mekës, vetëm fjala la ilaha illallah. Për këtë arsye, prej shenjave të kiametit është thotë çlirimi i Konstantinopolit. Thotë dhe kur çlirohet, thotë do të çlirohet me çfarë? Me tekbir. Allahu Ekber do të bjerë muri i djathtë. Allahu Ekber do të bjerë muri i majtë. Pa armë, pa asgjë. Dhe këtu, vetëm me la ilaha illallah kanë shiru Mekën. Pse? Sepse ata shkuan dhe u lidhen me kë, me idhujt, dhe ngritën simbolistikat e idhujtarisë, ndërsa besimtarët me profetin vetëm la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu zbriti mbi profetin dhe mbi besimtarët qetësi për shpirtrat e tyre dhe i lidhi, pra i bëri që tjenë të lidhur me fjallën e devotshmëris, pra la ilaha illallah, dhe pa dyshim që ata e meritonin atë fjallë dhe e meritonin nga dhënimin, Allahu për çdo gjë është i ditur. Okay. Pse është bërë kjo pytje? Kjo pytje është bërë sepse kemi përmend në hutbet gjumas që thamë ledzimi, meditimi i ajeteve të Sekinës. Djetarët e hershëm thoshin që prej gjërave që i japin njeriu qetësi dhe i dhërojnë ati rehati shpirtënore është në moment të angthi, në moment të përjetimit cikleteve të brengave, të marri këto 6 ajete dhe t'i lexoj. Po mirë,
çlidhje kanë ajetet me problemin që po kalon njeriu. Kurani është mrekulli. Kurani është shërim. Çdo fjalë e Kuranit ka fuqinë e vet nga Zoti i Gjithësisë si ilaç dhe shërim. Njeriu që ka ankth, njeriu që ka depresion, njeriu që ka breng, njeriu që po përjeton një moment shumë vështirë të jetës, çfarë ka shpirti i tij faktikisht? Është i trazuar. Për çfarë ka nevojë shpirti i tij? Ka nevojë për qetësi. Ku ta gjejmë këtë qetësi? Në Kur'an. Ku në Kur'an ta gjejmë këtë qetësi? Tek ajetet ku përmendet qetësia që vjen prej Zotit. Në momentin që ti ta kesh parasysh këtë, e gjen një ajet kuranor që përmendet në të një fjalë për një problem që ekziston, dhe ti e përlexon atë ajet, ajo fjala jep efektin e vet tek problemi. Për shembull, është një njeri që është me magji. Është një person me magji. Çfarë bën hoxha për të dalluar një njeri që është me magji? Nuk po flas për mashtruesit që e njeh personin pa fol hiç. Thot ti ke këtë. Than ordiner, bashkëpunëtor të djajve dhe të shejtanëve, se nuk ndodh kurrë në historinë e Islamit që të hyjë i smurë dhe të thotë ti ke këtë, ke ardhur për këtë. Ky është kokra e mashtruesit. Çfarë i bën hoxha? I lexon ajetet e magjisë, ajetet e mësyshit, ajetet e smirës, ajetet e përfolmes. Faktikisht këto ajete, kush i din këto ajete për jush, kush i ka parë ndonjëherë? Këto ajete faktikisht nuk trajtojnë problemin e personit. Këto ajete trajtojnë situatën dhe ngjarjet që kanë bën ose me magjinë, ose që kanë të bëjnë me mësyshin 2-3 raste, ose me ajinin si burim. Përmenet burimi pa me emrin ajin. E qartë, qanë novë me të smunën? Ajin që është i prek nga magjia, reagon në ajetet e magjis, pa varsi se kuj nuk pëthot ajet që thot o Zot shkatroje magjin. Nuk ka ajet o Zot shkatroje magjin e këti personin. Po Zot e flet në disa jetë, në gjarje me magjistarët dhe sisi Musa i fitojnë magjistarët e tjere tjere. Personin ndikon pikërisht aty në qëfë se ka magji. Në qëfë se personi ka mësysh, i kalon a jetet e magjiz dhe nuk reagon fare, ku reagon? A reagon të ka jetet ku flitet për mësyshin. Sa jetën kur anë flasë për mësyshin? Dë. Ndërkohë që hoxha për mësyshin le zonë shumë, pse se ka shumë a jetet ku përmenet syu, po e me kuptimin e syut, përmenet me kuptimin e burimit. Mirë po, kush është e bukra se i njëti term për syunin edhe për burimin në gjuhën arabe është ajin, dhe ajo jep efekt. Pra jep efekt kush? Fjala ajin. Dhe personi që ka mësysh ndikohet direkt. Po kështu edhe tek haseti, ajetet që flasën për hasetin e tjere tjere. Për shemë thotë Zotin Kuran, pra ajeteve të hasetit, kush është? Em jahsudunen nasa ala ma atahumullahu min fadlihi walaqad atejna ale Ibrahim el kitabu ul hukme. A mozval kanë zili njerëzit për mirësit që ju ka dhënë Zoti, ndërko që Ibrahimit i është dhënë libri. Pra Zoti po fletë për zilin që kishin nda Ibrahimit a.s. Mirë po ku e jep efektin në çdo lloj zilije që mund të ekzistoj, nëse është prezente dhe lexohet ajeti i zilis, fjala zili jep efektin e vetë. Për këtë arsye kam pasur dietarët, për shembull Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, tregon për profesorin e tij, Sheikhul Islam Taymiyyah. Thotë sa herë që kalonte situata të vështira në jetë, më ka thënë thotë vet profesori im Ibn Taymiyyah, që sa herë mbinin situata të vështira në jetë, përsërisja 6 ajetet e Sekinës. Dhe sikur Zoti i Gjithësisë më largonte me dorë sikletin, stresin, trazimin e shpirtit. Sepse dikush tha, po ti je besimtar, nuk duhet të kesh stres. Kjo se ekziston në asnjë libër. Po ti je besimtar, nuk duhet të kesh brenga, se ke besimin. Ç'është kjo, vëlla? Ku ekziston kjo? Po më po, mund ti je besimtar dhe shumë i devotshëm dhe kalon një moment të rënd stresi, për shkak një problematike, për shkak një hallit në siklet e tjera e tjera. Dhe kjo nuk bie ndesh as pak me besimin, s'ka lidhje. Sepse pejgamberi sa kur i vdiq biri i tij, çfarë tha? O sa u gëzova që më vdiq djali. Si kishte besimin profetit alayhis salam? Besimin më të fortë që ekziston. Çfarë tha kur i vdiq biri i tij? Çfarë tha? Innal qalba la yahzan.
إن العين ليدمع وإن القلب ليحزن وما نقول إلا ما يرضي ربنا. Zemra piklohet, syni laton. Zemra piklohet, çdo të thot, jenë pashë dhe në harmoni shpirtnore, apo i trazuar shpirtërisht? I trazuar shpirtërisht. Për këtë arsye tha, zemra piklohet, syni laton. Mirë po, unë nuk do të them vetëm sa të që e kënaj Zotin tim. Inna lillahi, po inna ilaihi raji'un. Të Zotit jemi dhe të këzotit do të kthehemi. Kështu që thonë dietarët, leximi këtyn ajeteve në raste trazimi shpirtëror, në raste stresi, në raste brenge, në raste vuajtje shpirtënore, leximi këtyn ajeteve është sebeb i qetësimit të shpirtit. Pse? Sepse aty përmendet qetësia që vjen prej Zotit gjithësisë. Dhe mrekullia e Kur'anit, o vëllezër, qëndron pikrisht në këto lloj gjona të bukura. Dhe mrekullia e kësaj feje qëndron pikrisht në këto lloj gjona të bukura. Pra në fen ton nuk ka gjëra që kanë ndodhur një herë dhe nuk përsëriten. Në fen ton gjërat janë vazhdimisht në zhvillim, vazhdimisht aktive, vazhdimisht në jetë. Për këtë arsye në Islam nuk gjen përkujtimore. Për këtë arsye në Islam nuk gjen ngjalljesh datash për ngjarje të kaluara, sepse janë gjëra që nuk sillin produktivitet. Kur themi në festat në Islam për shembull, është gjë që përsëritet në çdo festë. Pse ka festë njeriu? Sepse edhe përfiton për sa i përket mirësive të kësaj bote, po edhe përfiton tek pjesa e shpirtit. Kur ka Bajram, është dita e kujt? E ndarjes së shpërblimeve. Për këtë arsye ka Bajram. Dhe shpërblimet ndahen vetëm në bajramin e kohës pejgamberit alislam, apo në çdo bajram sa të ketë bajram mbi sipërfaqen e tokës, në çdo bajram sa të ketë bajram mbi sipërfaqen e tokës. Kurban bajrami dhe festa e kurban bajramit, çfarë ndodh? Festën e kurban bajramit, dita më e mirë e Zotit, dita më e vlerësuar e Allahut, është dita e kujt? Dita e kurban bajramit. S'ka ditë më të mirë tek Zoti sa dita e kurban bajramit. Dhe vjen ku? Në adhurimin e haxhit. Dhe vjen ku? Me bërin e kurbanit. Sadakaja më e madhe, lëmosha më e madhe, ndima më e madhe që bëhet për të varfrit është kur? Në kurban bajram. Dhe kjo ndodhë vetëm kurban bajramin e pejgamberit e sëmë kur ka qenë gjallë, apo kjo përsëritet në çdo kurban bajram? Kjo përsëritet në çdo kurban bajram. Për këtë arsye dhe Kurani e ka këtë mrekulli brenda. Në momentin që ajeti Kuranit lexohet për çdo lloj situate, dhe në ajet ekziston diçka që ka të bëjë me situatën, fjala në ajet jep efektin njësoj si ilaçi për problemin. Pavarësisht se ngjarja që lexohet në Kur'an ka të bëjë me kohën e Musait, apo ka të bëjë me kohën e Ibrahimit, apo ka të bëjë me një kohë tjetër. E rëndësishme është gjesh ajetin i cili trajton të njëjtën situatë. Për këtë arsye kanë pasur pra dietarët që leximi i këtyre 6 ajeteve jep efekt të menjëhershëm në qetësimin dhe rehatimin e shpirtit. Sa kohë kemi? Kur flitet për sprovën në jetën e varrit, çfarë kuptimi ka? Sprova në jetën e varrit është diçka që do ta përjetojë çdo besimtar dhe besimtare dhe çdo njeri. Dhe është ajo që nuk i shpëton dot askush. Për këtë arsye besimtari musliman dhe besimtarja muslimane në fundin e çdo namazi lutet dhe thot: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi an-nari wa min fitnatil mahyai wal mamati wa min fitnati al-masihi ad-dajjali. Në çdo namaz, në fund të çdo namazi, besimtari i lutet Zotit duke thënë: O Allah, o Zoti im, unë kërkoj mbrojtjen tënde që të më ruash nga sprova e varrit, nga sprova e dënimit në zjarrin e xhehenemit, nga sprovat që mund të më vinë nga të gjallët, apo nga sprovat që mund të më vinë nga të vdekurit. E kërkoj mbrojtjen tënde, o Zoti im, që të më ruash nga sprova e Mesiut Dejjal. Katër lutje
që besimtari bën këtë namaz. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërkojeni mbrojtje Zotit nga katër gjëra në fundin e çdo namazi. Për këtë arsye, në disa mëdhebe, thënja e kësaj lutje në fund namazit është vajib, e kush nuk e bën, ka lënë një detyrë, e kush lënë një detyrë, duhet bëj sehvi, sejde, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kërkojeni Zotit mbrojtje në fund namazit nga katër gjëra. Dhe fjala e pejgamberit sa është urdhër, dhe në këtë rast është urdhër dhe urdhri është obligim, pra është i detyrueshëm për besimtarët që ta zbatojnë, dhe në momentin që nuk e zbatojnë, kanë lënë një obligim pa bërë. Kërkojmë Zotit prej dënimit të varrit, e ka filluar me dënimin e varrit. Madje ka quajtur fitnetil qabr, adhabil qabr, sprova e varrit, dënimi i varrit. Sepse në varr fillon njeriu dhe qartësohet situata se ku po shkon. Se sa e në dynja mund të kesh punë të shumë mirë dhe mund të jesh për xhenem lidhe. Se sa e në dynja mund të kesh punë shumë keq po je për xhenet lidhe. Nuk ndoshta njeriu nuk e kap situatën në dynja se ku është. Kur shkon në varr fillon gjërat edhe sqarohen. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, sprova më e rëndë ymetit tim është sprova e varrit. Sprova më e rëndë për ymetin tim është sprova e varrit. Për këtë arsye, ka thënë pejgamberi sasem në ditën tjetër, meraku se s'do t'i varrosni të kurrë njerëzit, për ndryshe unë do t'isha lutë Zotit që t'u amundësonte të kuptoni se çfarë ndodh në varre. Po frika se s'do t'i varrosit me njerëzit, nuk ka bërë pejgamberi sa sem këtë dua që njerëzit të shihnin se çfarë ndodh në varre. Se s'do të varrosen me njëri dhe kur të vdisin një vetëm do ta hidhnin ndoshta diku, e s'do ta varrosnin siç varroset dhe siç nderohet njeriu edhe mas vdekjes së tij. E sa hadith e flasin për sprovën e varrit që nën kupton pyetjet e varrit. Kush është Zoti yt? Cila ishte ose është feja jote? Kush ka qenë profeti yt? Cili ka qenë libri tek i cili ti je orientuar në jetë? Zoti im është Allahu, feja ime është Islami, profeti im është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe libri që unë jam orientuar me të gjithë jetën është Kurani. Normalisht nuk është punë informacioni kjo punë që po i ditë ke për të përgjigjë. Edhe njëherë, nuk është punë informacioni kjo punë që po i ditë ke për të përgjigjë. Se mund të ketë shumë qafira dhe munafik që e din përgjigjen, po Zoti nuk ka për të dhënë mundësinë që ta japin përgjigjen. Pse? Sepse kjo varet se sa korrekt ke qenë ti me këto katër gjëra në dynja. Sa korrekt ke qenë me këto katër gjëra në dynja. Kështu që ai që ka qenë korrekt, i është përmbajt do të përgjigjet. Zoti im është Allahu, feja ime është Islami, profeti im është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe libri im është Kurani. Aty në varë fillon ndahet meseleja e xhenetit, e xhehenemit, shpirti qysh në varë shkon on xhenet, on xhehenem. Shpirti, trupi është në varë, ndërsa shpirti shkon ose në xhenet ose në xhehenem. Qysh në varë fillojnë shpërblimet dhe qysh në varë fillojnë ndëshkimet. Për këtë arsye, thoshte Uthman ibn Affan radiallahu ta'ala anhu, sa herë kalon të pranë një varri qante dhe thoshte, varri është stacioni i parë i botës tjetër. Nëse njëri e kalon varrin mirë, çdo gjë që vjen mbas varrit do të jetë mirësi për të. E nëse njëri nuk e kalon varrin mirë, ka mundësi që të shërbejë si pastrim, po nëse nuk e pastron edhe varri, atëherë pastrimet e tij do të vazhdojnë më pas, Allahu na ruaj. Kështu që një njeri mund të vuajë në varr dhe mund të jetë ky stacioni i fundit i vuajtjes së tij. Dhe mbas kiametit nuk vuan më kurrë. Po dikush, do më thonë që e kalon varrin në sukses, do thotë se s'ka mas një lojë sprove, mas varrit ti. Dhe për dikë që mund të vuaj në varr, jeta e varrit nuk mjafton për të pastruar, i bje që të vuaj edhe ditë në kiametit. I bje që të pastruar ndoshta dhe në zjarë gjenemit. Ka njërës janë aqë lumë, sa që sprovat e kësaj bote si pastrojnë, smunit e kësaj bote si pastrojnë. Sikletet dhe hallet dhe brengat e kësaj bote si pastrojnë.
Agonia e vdekjes si pastron, dalja e shpirtit si pastron, dënimi i varrit si pastron, sprova e ringjalljes dhe daljes për para Zotit dhe për baljes me gjehenemin si pastron, si pastron as djeli që do tjetë afër kokave të njerëzve dhe djersët në të cilën zhytë njerëzit, si sprovon, si pastron ndoshta as ndërmjetësimi i pejgamberit alayhiselam apo ndërmjetësimi që bën besimtarët apo ndërmjetësimi që do të bëjnë me lajket, ndoshta se pastron as ndërmjetësimi i Zotit paqë nuk e kap ndërmjetësimi i të madhit Zot. E nëse nuk e zën edhe mëshira e Zotit që ta pastroj, atëherë i bie që ky njeri të pastrohet në zjarrin e xhenemit. Zotin na ruaj për zjarrit të xhenemit. Kështu që kjo është prova e varrit, pyetjet që bëhen varr dhe suksesi për të përgjigjur ndaj këtyre pyetjeve apo mos suksesi për dhënë përgjigjen e duhur ndaj këtyre pyetjeve. Ka thënë poeti: "Lejse lil mar'i darën gajrë lëdhi hua baniha, in benaha bi khajrin, fe tabe me skenuhu, o in benaha bi shërrin, fe khabe baniha." Nuk ka për njëriun shpi, përveç sa asaj shpi e që ndërton vetë, nëse ndërton me të mira, lumë për të ku do tjetoj, e nëse ndërton me gjunahe, mirë për të, se çfarë e pret. Lusë Allahu në mazot në gjithësis, që varri gjithë se cilit për nështë tjetë kopësht për kopështëve gjenetit, e Zotin na e mundësoft që t'i përgjigjemi pyetjeve që në na bëhen varë me sukses. Amin. Njeriu ka më shumë sevape nëse jeton bashkë me familjen apo në kurbet në vete. Varet nga situatat dhe rrethanat, varet nga kushtet, varet nga mundësia dhe pa mundësia e praktikimit të fesë, etjere, etjere. Pa nuk mund t'jepet një përgjigje e përgjithsuse, po kriteri vlerësus në të tila situata është praktikimi i fesë, zbatimi i fesë dhe mundësia për të rritur brezat në edukimin islam. Përse mbas i falet namazi i gjenazës e ulin dhe ngrejnë arkivolin 3 herë nga vendi ku qëndron? Sepse janë të paditur dhe janë ignorant. Kjo është arsyeja e vetme që ngrihet arkivoli 3 herë edhe ulet. Kjo gjë nuk ka as pak fare arsyetim në islam, as argument në islam. Kjo është prej ignorancës, kjo është bidat dhe kjo është ndoshta edhe besim supersticioz. Ndoshta ata besojnë që po ta ngrejsh 3 herë dhe po ta ulësh zdesmon njëri në atë shtëpi apo ku dëgjon e tjerë e tjerë.